Jemi këtu sërish në studio dhe do flasim pak për atmosferën 28 nëntorit, sepse nuk kishim mundësi, na mungoi në hartën e Shqipërisë madhe vetëm Sanxhaku, dhe kam kënaqësi të kem këtë herë sot një ditë me bonesë, por më mirë vonë se kur, zonjën Amina Nuraj, koordinatore e Këshillit Kombëtar Shqiptar në Novi Pazar. Zonja Nuraj, kënaqësi të kem në Euronews Albania. Përshëndetje. A më tregoni pak si u festua 28 nëntori në zemër të Serbisë aty në Sanxhak? Po menoni të Serbisë aktuale, duhet të themi gjithmonë, të Serbisë aktuale. Po e kena festu veç kështu njerës të tonë që janë bashkë me zemrën shqiptartë. Po, me 22 nëntori kena pas një vjetore hapjes e zyres Këshillit Kombëtar Shqiptar, ku ka qenë ma shumë të njerës. Kështu e kena bo 28 nëntori veç për rrethin ton e zyres. Qfar u bëdje? Më tregoni pak, se kime dhe foto nga aktivitetet, nga to më tregoni pak, qfar ndodhi dje? Flamurin e shojim, edhe simbolin për dyshim të komunës së Novi Pazarit së Sanxhakut, për flamurin shqiptar në Bizotron. Po, na në zyren tonë e kena dy flamur që janë Sanxhakut edhe Shqipnis. Ky është ambienti e zyres e Këshillit Kombëtar Shqiptar që kena qene dhe pram të festu me kangat e tona patriotike edhe me njerës të tonë. A zyren ure, sa të një ndalin pak, sa e vështirë është për Shqiptarët aty në Sanxhak? Jeta, probleme që kanë Shqiptarët? Kush duhet ndimoj, a është ndima mjaftueshme që vjen nga Kosova, nga Shqipëria, nuk e di, se ka ndima vetëm për Luginën dhe Sanxhaku duke si kur është lënë shumë më në hije, apo jo? Po e na e kena shumë vështërsi, se krejt e dim sa ka qenë asimilimin e trojët tona edhe që ka përhap një pjesën tepër të madhe të Sanxhakut që kena humbur krejt me gjuhën, me kombin, po ta shuar të koha ku narinia e Sanxhakut kena nisur një punën te për e madhe për gjuhën për kulturën ton. Na nuk kena deri që tash asë një ndima asë nga Shqipnia, asë nga Kosova, po Kosova ka lejmru që për vitit 2025 ka mena një mu edhe ka mena për krah. Deri Shqipnia asë s'ka, si që me tha, s'ka vesht për neve, asë për problemet e tona me cilat jena tu bëllëfëqu këtu në Sanxhak. Cilat janë probleme më kryesore, dhënja, Nuraj? Qëfar ka nevoj Shqiptarët e Sanxhakut, me njëherë? Shqiptarët e Sanxhakut ka nevoj për krohen financiare nga shteti tonë e vetë me Shqipnisë. Na duhen librat për dzancat që kena nisur edhe kursin e gjuhës Shqipe në ambientën e zyres. Na as librat s'kena pas, po fale njerës të tonë që janë jashtë, na kanë dërgu mjetet financiare dhe kena blej librat për dzancat e kursit e gjuhës Shqipe. Sa nëzërës janë, zërën ure, për ta prasu një dhe, sa fëmi janë, pra sa është kosto totales, kjo është pasaj për të vënduar në kokë, sa fëmi mësojnë Shqipe? Tash për tash e kena gati 30 nëzënësat që janë të umësu gjuhën Shqipe. Pra dhe gjithë problemi është për 30 abetare? Po. Që për fatin e ketë shteti jonas për ato 30 abetare nuk në mbështet. E kuptoj, okej, unë po bashkoj me ju në këtë moment për të bërë një apel Ministrës Arsimit, zonjë Sogerta Manesirive, cila edhe pse ka mund ketë njëmi probleme tjera duhet pa dyshim si Ministre e Linjës këtë një vëmëndje më të madhe për Shqiptarët e Sanxhakut dhe të paktën 30 abetare. 30 abetare janë ato, nuk janë asgjë më shumë. Nuk besoj se varfërohet Ministria Arsimit për 30 abetare që duhet në quar në Sanxhak dhe shpresoj që kjo apel zonja Nuraj të dygjohet nga ata që duhet të dygjojnë. Për të ardhë ndim fillimisht me libra të shkollor, më pas me gjëra tjera, por ta nisi nga një gjë e vogël që nuk ka as kosto shumë të mëdha. Shpresoj dëgjohet kjo apel dhe uroj shumë që në lidhen tjetër kur të jemi së bashkë të jetë plotësuar kjo kërkesë dhe ky shqetësim juaj. Por përveç librave, zonja Nuraj, çfarë probleme tjetër kanë shqiptarët e Sanxhakut?
Na e kena shumë probleme, për shembul nuk kena drejt as mu deklaru si shqiptartë, mas pari se është e frika te për e madhë nga shteti e Sërbisë, se për shembul në si fëmija 15 vjeqare kam njës gjithë kjo rrugë, që është rruga e kombit edhe rruga e gjuhës teme e kulturës tem, si 15 vjeqë, po kanë dohur që... Si 15 vjeqë, se kjo është pak interesante, si 15 vjeqë keni mësua që jeni shqiptare, po si... Po, si 15 vjeqarja e kam mësuar që jam shqiptare, se si gjdo fmi të sëndxakut na nuk e kena pasur prekjen me historinë shqiptarve, se krejt në kanë kalle dhe në kanë anullu me qenë shqiptartë. Une si 15 vjeqarja e kam njësë me ledzu historinë, se zemra vetë... Kusht të tha, ndje si po ju pyes, që kjo është shumë interesante, kusht nga mërë të vesh, pra kusht ju rëfejë, rusisht e i moment, sepse ju e njini vetën për bëshjake, po jo? Deri në mosha, po jo? Une tash duhet pak ma shumë me e folë për historinë temë, sepse si 11 vjeqarja, kur e kam vizitu herën i parë i Republikën e Kosovës dhe qytetin e Mitrovicës, kam kuptuar që ata njerës që janë në Kosovë janë njerës të mi. Edhe gjaku ka vlu në venat e mija për kombin shqiptarë. Po, si fëmija që atëherë s'kam guxovë shumë as me ledzu, as me tha diçka për kombin temë. Po kam pritur deri e kam ush 15 vjetë me njësë ka dal me punu për kombin të. Po, okej, pra më duhet të ndalim pak, si kush ju tha që jeni shqiptare dhe nuk jeni bosnjake? Prindrit, pa më tërguni pak e të moment. Musum ka tha atë kush. Une vetë kam njësur, unë ka shti gjaku jemë. Që me vitet e me shekujt kanë asimilu e kanë slavinizu, me më tregu vetë që jam vajza shqiptare. Shumë historie bukuru, po. Po, zonë, ndje se më ndërpreva, po. Dhe në pas moshët 15 vjeqë, si ndryshoj, Amina, si ndryshoj jeta jote? Më lejë drejtoj me emër, si ndryshoj jeta jote? Po, kanë ndryshu shumë, normal, se një vend... ku në kanë dalur nga krejt që është shqiptarve, unë kanë ndryshu shumë, se e kanë qitë njerës të kundërmeje, e kanë njës me diskriminimit të kundërmeje, tash për tash pak u qetsu situata, po tash shteti i Sërbis ka njësu me më qitë shumë probleme, për shambull kur u të thoj, për Republikën e Kosovës me autobus ose me makinen, policia dhe, kufit që është në anën e Sandxakut policia e Sërbis niset me mdallër ka 2-3 orë e me marë dokumentat pa kur far arsye veç puna se jam të mbrojt kombin tem e jam të mbrojt gjuhën tem e jam të nimu njerëzve ton me fshi një farë friken nga shtetin e Sërbis se këtu njës nuk kanë në zgudzim me tha që janë shqiptartë. Është situatë shumë më komplikuar se në luginë për Sheves, po kjo është e vedishme, por bashkëpunimi me shqiptarët e tjerë, zonja Nure, si është? Për ju personalisht, a ju kanë ndihmuar shqiptarët e tjerë në këto probleme, politikanët luginës për Sheves, shqiptarët tjerë aty Sandxak? I vetmi që në kanë ndihmuar shumë, edhe në ka dha, si thënë, dorën e zemrën, është zotrin Nevzat Lutfiu, kryetari e këshillit kombëtar shqiptar në Bujanovc, njeri që e ka hapë zyren, i vetëmi njeri që mas 140 vite u ardhë, e ka tha vetit du me ndimu vlezër dhe motrat e mija në Sandxak. Ndime e ti ka qenë te për e madhe, se me zyrin që e kena hapë në Novi Pazar, njerës ka njësur me shiru nga ana e Sërbis, edhe e kam fa vetit në jena shqiptarë. Sa është numër shqiptarëve, zunja Nure, në Sandxak? E kemi një shifër, apo jo? Po, tash gati para dy vite, duken po, kur ka qenë për herën e fundit, ka deklaru 200 veta, regjistrimi kur ka qenë, ka deklaru 200 veta, për fatin e keq. Por, nga jo që ju dini në përdiqëmëri, sa është kë numër? Unë e di për njerëzve që folin që gati numëri është te për ma
5 herë ma i madhë. Është e vërtet, por duke u kthyer edhe një herë zonja Nure tek ndihma e Shqipërisë, se po ju lë për të bërë një apel. Çfarë ju duhet juve atje? Ku t'i apeloni, po e lë ekranin ju për të bërë një apel gjithë qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës, edhe pse kjo fundit ka thënë që do të ketë ndihma për Sanxhakun, për shqiptarët e Sanxhakut në vitin tjetër. Çfarë apeli keni për dy qeveritë? Unë apelin e kam me që vetën për gjumit, me këqyrë realitetin edhe me rehë zemrën pak ma shumë për shqiptarët e Sanxhakut. Se na vetë nuk mujna me bo asgjë, neve na vinë bështetja nga Shqipnia edhe nga Kosova në mjetën financiare, sepse përveç qilit kombëtar shqiptar që është unanimu të na pagu qirojen, edhe rjetin rrymën e kësi senet, na nuk kena asë një cen për jaskujt. Krejt projekta që e kena realizu falet njerëzve ton që e kena jashtë. Tash jam të une 100 herë në gjdo intervjis që e kam bo në Republikën e Kosovës me televizionet aty dhe e kam ljut Shqipnin dhe Kosovën me na nimu financiarisht. Sepse veç në ketë rrugë, mujna me shliru njerës, edhe me adha një farë gudzimin që na i kena Shqipnin ton për para neve. Zonja Nuraj, shumë faleminderit, ishte shumë kënaqësi të bisedoja me ju, jeni gjithmonë mirë pritur në studion e Euronews, për gjithë shqetësimet që kanë shqiptarët e Sanxhakut, studion është hapur, për gjithmonë, për ju dhe shpresoj shumë që apelit e bërë nga kjo studio sot të dëgjohen dhe të kemi sa më shpejt rezultate. Faleminderit e njerëz dhe gëzuar ditën e flamurit, një ditë më vonesë, por gjithmonë urohet mbrapa për para është keq. Kemi në shqiptarët këtë shprehje që nuk urohet për para, por pas mundurosh deri vonë. Kështu që faleminderit shumë, gëzuar dhe njerë. Shumë faleminderit, urime edhe juve 28 nëntori edhe çdo vllaun tëm shqiptar që feston këtë ditën e madhe për krejt shqiptarët që është. Shumë faleminderit.